Elia Zaharia konfirmon darjen nga Prince Leka. Elia Zaharia ka konfirmuar se ka nisur procedurat e divorcit me princin. Ajo çfar ka më shumë rëndësi është vëglushja ime të përjetoj këtë moment më të lehtë sa është e mundur. Shprehet ajo përgjatë njoftimit për ndarjen nga Prince Leka. Më duhet ju komunikoj që sot filluan procedurat ligjore për zgjidhjen e martesës pasi vendosh së bashkërisht të krijojmë zyrtarizimin e divorcit. Ky nuk është as pak një realitet që më lumturon pasi besoj në vlerat e familjes si gjën më të shtrenjtë. Kurse sim nuk do të kisha zgjedhur për vajzën time të rrite me prindër të ndarë. Por ndonjëherë ndarja që ka vetëm ia rrugë zgjidhje. Ajo çfarë ka më shumë rëndësi është vogëlusha ime ta përjetoj këtë moment sa më lehtë të jetë mundur, shkruan ajo.